Banorët e Shkozjetit kanë shumë vite që vuajnë nga ndotja e kanalit të urave të larta. Problematik kjo shumë vjeçare që për ta nuk po zgjidhet. Ata shprehen për radio televizionin Adrianet se jetesa në këtë zonë me këto kushte është kthyer në një tmerr të vërtetë. Kanali është i ndotur nga urat e zeza, nga papastërtitë dhe nga plerat të cilët me kalimin e viteve vijojnë dhe ndoten akoma më shumë. Të janë sëmundet gjitha, qa do nëjë kalavuske, turp i masë, turp të rikë kanal që. Qytata është shumë ndërlikume, ernat po jenë shumë të përhapunën këtë zonën e ku jenë nërdin e në shpi sëtë. E si mas të shishteti ka ndërët të punën e vetë, që mund të ashtu. Po për ne është shumë keqë. Banorët shprehen se kanë frikë për veten dhe fëmijët e tyre, për shkak se ky kanal po kthehet në një burim sëmundjesh. Në syt e një kalimtari të rastit, zona nuk duket gjë tjetër veç se një moçal i mbushur me të gjitha llojet e ndotjeve dhe papastërtive.